Zgjedhjen Celibashi nuk dëshiron të marrë një vendim se në cilin qark do të testohet votimi dhe numrimi elektronik. Palët janë dakord për Korçën, por ndahen për qarkun e dytë, ku opozita kërkon firin ndërsa majoranca Tiranën. Nuk do të parapëlqeja që ta merrni këtë përgjegjësi, sepse jam I sigurt, duhet të jem realist për këtë, që në përfundim të zgjedhjeve nëse diçka nuk do të shkojë mirë, të gjithë gishtin do ta drejtojnë nga KQZ. Unë mendoj që kanë të gjitha mundësitë partitë politike që të dakordsohen se ku ky projekt do të zhvillohet. Kryekomisioneri vlerëson se ky projekt pilot nuk është I detyrueshëm. Në fund fundit është një projekt pilot, ajo çfarë imponon KQZ-n është për të realizuar është identifikimi biometrik. Çështja e votimit elektronik dhe numrit elektronik është një çështje e një projekti pilot që jo domosdoshmërisht, edhe pse ka një lloj detyrimi për të angazhuar KQZ, po jo detyrimisht e imponon që të ofrojë një zgjidhje. Megjithatë, të presim. KQZ ende nuk ka vendosur nëse Smartmatic, e vetmja kompani në garë për identifikimin elektronik të votuesve, do të pranohet apo jo. Fundit është jemi në proces shqyrtimi, jemi duke shkëmbyer komunikime dhe informacione me kompaninë. E vërteta është që nëse ne nuk do të arrijmë të kemi një marrëveshje me këtë kompani, mendoj që do të jetë e vështirë për të mos thënë e pamundur që ne të rifillojmë një procedurë të re pasi nuk ka kohë. Iliran Celibashi shpjegon për ABC se pse detyria e përgjithshme e gjendjes civile e ndryshoi shifrën e emigrantëve të regjistruar. Ja rreth prafërsisht 1000 emigrantë, të cilët e kanë deklaruar vendbanimin e tyre jashtë territorit të Republikës Shqipërisë. Në atë numrin 32.000 ishin përfshirë edhe qytetarë tuaj të cilët kishin vendbanimin, kanë të regjistruar vendbanimin këtu në territorin e Republikës Shqipërisë. Megjithkëtë, Celibashi deklaron se procesi s'do të ndërpritet, pavarësisht se sa do të jetë në fund numri I emigrantëve që do të fitojnë të drejtën e votës në distancë. Ligji nuk kërkon një minimum pjesëmarrje, qoftë edhe një emigrant të votojë, në një lloj mënyre konsiderohet si një përmbushje e angazhimeve të KQZ-s lidhe me këtë çështje, por padyshim që ne nuk po punojmë për të krijuar mundësinë një emigranti të vetëm për të votuar atje ku ai ka vendbanimin jashtë territorit të Republikës Shqipërisë. Pavarësisht zgjidhjes teknike të dhënë nga KQZ-ja, është politika ajo që do të vendosë nëse emigrantët do të votojnë ose jo në 25 prill. Jemi në fakt në limite dhe shpresojmë që muaji që vjen të jetë një muaj vendimtar, qoftë për zgjidhjet teknike që KQZ do të ofrojë, po ashtu edhe për konsiderata që partitë politike do të japin lidhje me këtë proces. Megjithë antagonizmin politik, Celibashi vlerëson se të gjitha partitë po bashkëpunojnë me KQZ-n me shumë seriozitet, duke krijuar një klim të mirë.